praktike, ka të bëjë. Çfarë do të funksionojë sa më mirë apo jo? Po jo, ka të bëjë se nuk po flasim teori, çka ka arritur Shqipëria që kërkon të futet Bashkimin Evropian. A funksionojnë institucionet demokratike? Funksionojnë. Atëre, më dhe çfarë punë konkrete bëhet? Po pra më çfarë lejoheni ta keni përgjigjen pra se ju po jo po jo teori. Jo se çfarë duhet bëj. Atëre kemi atë njerëzit futen këtu Ola edhe shikojnë kush janë do më thënë kërkesat e bashkimit Europian, kush është, do më thënë Koniza 27, bile ka përcaktuar edhe benchmarket, cilat Shqipëria unë nuk mendoj, jo sot pas 100 vjetve, me këtë qeverisje që është sot, nuk i arin do. Këto mos bëjnë një propagandë neve dhe thot, se jo, shiko, edhe Zoti Kote, jo, pa tjetër, edhe Zoti Kote, e përshëndesim profesorin atje, po, neve nuk mund të themi si Shqipëri, edhe bëri një pyetje të thjesht profesori, sepse po shikojmë që ka vetëm një propagandë, ka një fasadë. Po nuk është propagandë, ka kryeministri shqiptar i cili dy herë përmendi Putinin, që shqyrë që ishte Putini që u kujtuan për neve, edhe nuk thot dhe t'japi llogari popullit shqiptar çfarë bën këtu, se është i vetmi kryeministër që nuk mban përgjegjësi. Kur i kalon ato pape, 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 në terma individual, këtë gjë është proces me rëndë. Po si më nëmërë, ne kemi një gërisë në vëndë. Këtu ke gjithë për e Shqipërisë që nuk gopet me bukë, më. Po qarë, ke gjithë pensionistët të cilët nuk blenë do të i lashët. Ne flasim më shumë. Arritje e madhe historike, pse, pse apëm këto. Ju keni hapur shampajnë. Ju keni hapur shampajnë, keni vinyër, keni dhënë dekorata. Për lërë më këtë mos e gënjem të popull këtu. Jo, ky popull nuk funksionon me një regjim. Nuk po gënjem ambasador. Shiko, puna është mos e gënjem ne këtë popull që t'i shtojmë pesimizmin. Populli ka nevojë që të për pesimizëm, po pesimizmi. Ore, unë jam mirë dhe ti je mirë. Po populli është. Ambasador, secili e di vetë si ka pesimizmi e di se pse e shikojmë. Duhet jetojmë çdo ditë, nuk ka transparencë, nuk ka llogaridhjane. Nuk ka kushtojmë miliarda. Ku shkojnë? Kështu nuk kuptohet asgjë. Po mirë, po edhe opozita vetë çfarë bën për të qenë, pra kush punon nga opozita për të qenë brenda këtij plani dhe për ta kundërshtuar në burg. Ajo që realisht nuk ka media, si është seria e medjave, i ke parë të gjitha gjërat. Pa diskutim që një pjesë si është çështja e administratës civile, që i thotë është problematike, por ne presim vetë linjave mediatare. Do e bëj ky. Po jo pra se ja vjetë, pasi mori edhe edhe ministre ka zhurinën e tij nga Franca ta bën dhe pastaj ja ja vetëm për një show. Tani do presim. Tani edhe opozita do që se vini partisë se jo se zoti Nesho në kuadrin e mosbindjes civile. Unë që nuk e them atë. Edhe një herë, të lutem ambasador, dua të sjellë. Tani po presim atë Elenën. Sa nga dali Elena, po pse me këto do të jemi neve? Shqipëria do. Ju lutem. Po çka kemi? Jo, nuk kam 18 vjeçar tu, na jo le të bëhet princesh. Po unë dua Shqipërinë. Jemi Republikë Parlamentare. Ama sigurojmë Shqipëri demokratike dhe pse e ke çuar këtu? Po pse ju Shqipërinë? Ju po ke çuar këtu? Pse e ke vjedhur Shqipërinë? Pse po e digjni ju Shqipërinë? Pse e ke vjedhur Shqipërinë? Atëre. Do ja kemi një institucion. Po ka pra. Kjo është Europa. Ne nuk kemi prokuror, sepse ka një sistem drejtësie dhe ne nuk komentojmë vendimet e sistemit të drejtësisë. Jo, ne ka për drejtësi, po çfarë? Po fillim fare, thashë mos gënjejmë qytetarët lidhur me procesin dhe me rrugën ku jemi, nuk duam të kapim me politikë të rëndom dhe ju jeni personi me eksperiencën që keni që mund të thoni diçka më të kthjellët dhe më esël kur vjen puna për negociata. Ju lutem ambasador, kthehuni te vetja dhe dini tek eksperjenca juaj. Sepse jemi përgjegjës. Po jemi përgjegjës me shumë respekt. Po jemi përgjegjës për qytetarët. Nuk mund të themi ne t'ia kulturojmë të zez qytetarëve. Jo për mua, direkt, jo. Nuk kam asgjë. Po ishit përgjegjës për qytetarët. Patjetër që jemi përgjegjës. Do mendoni për qytetarët. Po mendoj për qytetarët. Kam vajtur ju kanë dhënë 4 kafe rritje page, i vetmi vend i fundit. Ka një premtim për pensione, ne të presim të kalojnë koha. Po hajtë ngecim ke e negociatat dhe i diskutojmë negociatat. Po raporti i Departamentit Shtetit, qarë Shqipëria? Do t'ja u citoj, do t'ja u citoj u raportet. Me qënë se janë dhe në që ke talentuar për raportet. Jo, ti e shumë talentuar, po ne i dhjim me nga to. Jo, pra t'ja u citoj. Nëse ne me emisione. Kjo shpikoj. Si e që si e që në Shqipëria. Dhe duat i marim me radhë
ato që janë në përmbajtjen e grup kapitullit të parë. Mund të më thoni për funksionimin e institucioneve demokratike. Çfarë mendoni ju është bërë dhe cili është plani për në vazhdim për ta përmirësuar apo jo të gjithë panoramën dhe për të patur vërtet funksionim demokratik të institucioneve tona. Ideja është që ne jemi përballë vendosjes. Zoti Kote, ju mund të ndërhyni, ëh, na dëgjoni vetëm. Ne jemi përballë një